Grita Duma και ο Λουβίζιες Αλιπερίσσος Μοκαχαμπίτουρ. Deputeti e Partisë Demokratike Grita Duma ka komentuar situatën politike brenda dhe aksionin politik të Berishës për të rimarë drejtimin e Partisë Demokratike. Duma shprehet se Berisha në këtë fazë të politikës duhet të ishte tërhequr dhe se nuk e kupton se çfarë do të thotë Sali Berisha deputet dhe se ka parë habit e kthimi i Berishës në një pozicion të tillë pas 30 viteve si lider. Në të vërtetë nuk e kuptoj çfarë do të thotë Sali Berisha deputet. Është kostum pa kuptim. Unë të shoh njërin që ka 30 vjet lider dhe pastaj ta shoh që të jap fjalën Lindita Nikolla dhe t'ja ndërpres i shkon deputetëve normal që po ndërtojnë karrierën. Ky rikthim te më i vogël se çje më duket habi. Unë besoj që Berisha nuk di të jetoj pa politik. I ka hapur një luftë për fajësisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës personale. Të thuash nuk do të shkel ambasadori amerikan në zyrën time pa kërkuar falje, jam e sigurt që në një moment tjetër nuk do t'i bënte. Nuk mendoj se Berisha kërkoi të ishte deputet për çështje frike. U shpreh deputetja e Partisë Demokratike Grita Duma.